Shqipëria nuk do të ketë vetëm trupa komando në misionet paqëruajtëse jashtë vendit. Në projekt ligjin e ri të miratuar në parim në Komisionin e Sigurisë, edhe uniformat blu, tashmë do të jenë pjesë e këtyre misioneve, duke përfaqësuar më së miri shtetin shqiptar. Në Komisionin e Sigurisë, përfaqësuesja e Ministrisë së Brendshme ka treguar me detaje se cila do të jenë detyrat e punonjësve të policisë së shtetit në këto misione dhe pjesë të projekt ligjit për pjesëmarrjen e policisë së shtetit në misionet paqëruajtëse dhe humanitare jashtë vendit. Neni 2 përcakton llojin e bashkëpunimit, pjesëmarrjen, ndërsa numri specifik i pjesëmarrësve do të përcaktohet në vendim të Këshillit të Ministrave, pra drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, si autoritet i përgjegjës për mbarvajtjen e punëve të policisë së shtetit, si dhe duke qenë autoriteti i përgjegjës për marrëdhëniet me jashtë, ka të drejtën e delegimit të këtij autoriteti komandës përgjegjëse që do të mbikëqyrë forcat policore shqiptare. Merret një vendim i Këshillit të Ministrave nëse në një mision të caktuar dërgohen më pak se 100 punonjës policie dhe me ligj, pra me ligj të miratuar nga kuvendi, nëse dërgohen më shumë se 100 punonjës policie. Ndërkohë që në këtë komision është miratuar edhe projekt ligji për shërbimin e kërkim shpëtimit në Republikën e Shqipërisë, i cili më pas do të shkojë edhe në kuvend.